Mos u shfokusoni nga procesi zgjedhjeve. Mos u çorientoni me lajmet të tjera. Zgjedhjet nuk kanë përfunduar. Dita e votimeve, po. Administrimi vazhdon. Rezultati vazhdon dhe i ka gjitha mundësit të jetë një rezultat vetëm para prak. Për arsye, sepse procesi i numërimit nuk ka përfunduar ende ndoshta, por ajo që është më e rëndësishme, procesi i ankimimit apo i kontestimeve nuk ka nisur akoma, sepse kjo gjë nuk mund të ndodhi, si pas kodit zgjedhor, pa u shpallur rezultatet nga komisioni që ndorë i zgjedhë. Prandaj, në radhë parë, duhet të falenderoj qytetarët e Shqipërisë, që pavarësisht nga çfarë ndodhi deri në 25 prill, ju përgjigjen thirrjes presidentit të Republikës, morën pjesë masive në këto zgjedhje. Pjesëmarrja reale është 74% të paktën e qytetarëve të Republikës që janë rezident dhe që kanë të drejtë për të votuar. E dini, mohimi pa precedent i emigrantëve, që nuk patën mundësi, një cënimi të drejtës tyre kushtetuese, tërësisht i pa justifikuar, e dini, mohimi i gjithë qytetarëve tanë të prekur nga Covidi, ndaj të cilëve nuk u kushtua asnjë vëmendje që ata të ushtronin këtë të drejtë kushtetuese të votës, por po kështu edhe arsyet tjera.